Gjendja shëndetësore e artistes së njohur shkodrane Justina Alia është përmirësuar pas shumë ditësh e shtruar në spitalin infektiv. Ka qenë vetë artistja e cila nëpërmjet një lidhje direkte nga Facebooku i kryeministrit Edi Rama ka bërë të ditur lajmin se kanë poshtur COVID-19 dhe se shumë shpejt do të lërë spitalin. Ishte një përjetim i të lërshëm me një këputje tja zakonshme me një lodhje mendore fatja zakonshme në ato muskuj që nuk do t'i haroj kur si ku ishin shkëput nga kocka asgja nuk funksiononte gjithka ishte linja do të tham pa shpres e vetë nga shpres ishte që më majtë një gjallë të këtore. Gjatë fjallës së saj, Alia i ka treguar eksperiencën me këtë armik të padukshëm duke thënë se përballja me të ishte tepër e vështirë. Nuk harroj kur se si ato vinin më thonin që ne nuk të lëshojmë, ti nuk din të prit nuk pa u shëndosht, do dati shprit nuk e shëndoshëm. Kanë punu në mënyrë intensive, di me thanë që këto doktorë e kanë ba prej vërteti betime në Hipokratit, i lumi shpirit i tyre për ta. Duke falenderuar mjekët, infermierët dhe të gjithë ato që i mundësua një trajtim të duhur në spital, Aliaj nuk ka harruar të bëjë edhe një apel të fort ndaj qytetarëve për të mbajtur maskën. Unë kam një apel për të gjithë popullin shqiptar. Ato e din, e kanë pa, e shohin, e janë të pa, shpresojnë Zotin që nuk do të shohin për shumë po këtë mënzyrë që nga ka plakosë ndërë, por ju lutem një herë, nuk është shaka kjo që kam kalu, që ka kalu gjithë kush që është në zonën e kuqe, dhe jemi në zonën e kuqe, në zonën ma të rëzishme. Ju lutem i shumë, me lutem ma të madhe, maska, sot është jeta ju, mos provoni atë që provoni, ju me afton eksperiencë me nga pane. A ka zërmat malë se unë shoqen e dhëmës duke vdek. Justina Alia rezultoi pozitive me COVID-19 në datën 12 nëntor, kanë qënë miqë që bënd të ditur lajmin, teksa u lutën për shëndetin e saj.